La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, alayhi salatullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وإذا أردت بقوم فتنة فاغبضنا إليك غير مفتونين اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده ما أمرنا الله تجد مشير شمت مشير واسد فلنرم الله جل جلاله زوت انكريوس نباطرة ميرسي ذا بكيمة الله تشوفشن متداشر نتي ذا درقوار نتي محمد صلى الله عليه وسلم ذا متجد بسنتارت ذا بسنتارت شنديكن ذا باسوين روغو نتي درين تين جوكيمت أو الله زوت جلسيس Ne kërkojmë prej teje të na dhurosh xhenetin, sa të jemi gjallë Zot, na mundso që të punojmë, veprojmë dhe të sillemi ashtu siç i ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit, sa të jemi gjallë Zot, na mundso që të ruajmë nga çdo gjë që mund të bëhet sebeb për të dënuar në xhenem, prej fjalëve, prej veprave apo prej sjelljeve. O Allah, o Zot i gjithësisë, na forcoj imanin dhe besimin, sepse është gjëja më e shtrenjtë dhe më e shenjtë për ne. O Allah, o Zotë i gjithësis, në i regullo dhe përmirso punë të ahiretit, se pa dyshim, nga momentin në moment ati mund tjetë këthimi. O Allah, o Zotë i gjithësis, në i regullo punë të kësaj bote, se ne këtu pëjetojmë. O Allah, o Zotë i gjithësis, bëje jetën tonë shkak dhe sebeb që të nështohen se vabët dhe të mirat, e bëje vdekin tonë o Zotë shkak dhe sebeb që në nëndërpritën me të gjunahet dhe me katet. I lutëm Zotë Gjellë Gjellanuhu, që t'jemi ne këtu pa përjashtim, për aty në njerëzë për cilët Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë se sa herë që një grup njerëzish unën në një shtëpi për shtëpive të Zotit për të lexuar fjalën e Allahut ose për të përmendur Allahun, mëshira e Allahut do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, Allahu na qetësoft zemrat dhe shpirtrat. Do të rrethohen nga melajket, plus Allahun që bashkë me ne të jenë dhe melajket e Zotit këtu me ne. Amin. E Allahu Xhellal Xhelalu do t'i përmend atij ku është ai, lut Zotin që Allahu në këto momente të na përmend atij ku është ai. Thotë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, dhe kur çohen nga këto takime dhe tubime, dikush nga qielli thret, pavarësisht se ne nuk e shohim, çohuni se Zoti ju ka falë gjunahet, gjithë ato këqijat që i keni, Allahu ju ka kthyn sevape. Allahu na bof për këtyn e njerëzve. Amin. Falënderojmë Zotin Xhellal Xhelalu i cili na ka mundsuar sot trim së bashku. Elus Allahu Xhellal Xhelalu që në mbaj vazhdimisht në kopsht e gjeneti. Janë quajtur vendet ku ullën njerëzit për të përmendur Allahun, për të kujtu ahiretin, për të kujtu të mirat e Zotit, kopsht e gjeneti. E kartë si porosi që kur të kaloni pranë kopshteve të gjenetit, mos shkoni pa ullë në këto kopshte. E kur është pytë se kush janë kopshtet e gjenetit në këtë botë, vendet ku përmendet Allahu Xhellal Xhelaluhu. Allahu na boft për këtyn e njerëzve që vazhdimisht ulën në këto kopshte të xhenetit në jetën e kësaj bote, e që pastaj shpërblimi të jetë el jazau min jinsi al-amal, shpërblimi si masojë të punës. Kush është ulën në kopshtet e xhenetit në këtë botë, Allahu ta ulin në kopshtet e xhenetit në ahiret. Amin. Tema për cilën do të flas është temë interesante dhe shumë e rëndësishme. Sepse trajton një prej domethënieve të kësaj feje dhe të këtij besimi. Kjo temë është një temë për cilën
pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam solli këtë fe që njerëzit jenë të unifikuar, njerëzit jenë bashk, të bashkuar, që njerëzit jenë vëllezër në besim. Allahu xhele xhelaluhu, temën për cilën ne do të flasim, e ka bërë në Kur'an si një shenjë, shenjë të besimit vërtet. Nëse e realizojmë, do të thotë se me të vërtetë jemi besimtar të mirë. E nëse nuk e realizojmë, do të thotë se besimi nuk është ai për cilin ne po punojmë deri tani. Allahu xhele xhelaluhu thot në Kur'an: "Innal ladhina amanu wa 'amilu s-salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda." Ky ajet kuranor tregon sekretin e besimit të vërtet. Ky ajet kuranor tregon mrekullinë e besimit të vërtet. Sekreti i besimit të vërtet, s'ka dyshim se ata që besuan dhe bën vepra të mira, Allahu mes tyre do të fusë dashuri. Mrekullia e besimit është se nëse njëri është besimtar vepër mirë, kudo që të ketë besimtar vepër mirë, në momentin që këto njerëz shihen, takohen, Allahu xhalla xhelalu fut mes ty në dashuri. Shtajet kuranor. Do ta kuptosh se kjo fe ka ardhur prej Zotit dhe nuk është prodhim njerëzor, një argument. Ka shumë argumente. Një prej argumenteve është se Allahu xhalla xhelalu ka premtuar se nëse njerëzit do të jenë besimtar vepër mirë, Allahu mes ty në ka përfut dashuri. E nëse nuk ka dashuri, do të thotë se kemi probleme me imanin dhe me besimin. Ky është ajet kuranor. Këtë fjalë ka thënë Zoti xhalla xhelalu. Jo vetëm kaq, por pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam në një hadith tregon se feja dhe besimi nuk është diçka që njeriu e thot apo e mendon. Feja dhe besimi nuk mund të jetë abstrakt. Feja dhe besimi ka realitet. Ka realitet. Ka formë, ka shije, ka ëmbëlsi. E nëse njëri realizon me të vërtet besimin e vërtet, Allahu xhele xhelalu do ta bëjë që të shijojë ëmbëlsinë e besimit, shijen që ka besimi. Dha ka ta'mel imani, thotë pejgamberi sa sem, në një hadith, dha ka ta'mel imani, men kanë Allahu wa rasuluhu ahabbe i lejhi min masiwahuma. Do ta shijojë se ç'është besimi, ëmbëlsinë e besimit, dëshirën e besimit, ai njeriu që Allahu dhe i dërguari i tij për të është më i shtrenjtë, më i shej dhe më i dashur se çdo gjë tjetër. Po më tjetër, dhe ai njeriu që kur e do dikë, do për hir të Allahut. E vazhdon hadithi, pastaj do bën diçka tjetër. Nëse do të flasim për unitet, nëse do të flasim për bashkim, nuk mund flitet për këtë temë nëse nuk flitet për vëllazërimin një herë. Nëse do themi në unifikimi, umetit, bashkimi, po vla, vlaznimi, her vlaznimi. Inë me minun e ikhua. Pa dyshim, besimtarët e vërtet janë dhe vlezër. Kështu, Allahu xhalla xhelaluhu thot në Kur'an. Normalisht që në islam kësaj temi është kushtuar shumë rëndësi. Pse? Sepse islami nuk ka kuptim individual. Islami ka ardhë për të qenë shoqëri. Islami ka ardhur për të qenë alternativë. Dhe alternativa nuk mund të jetë vetëm për individin, por duhet të jetë për gjithë shoqërinë njerëzore. Dhe në momentin që flitet për gjithë shoqërinë njerëzore, nëse nuk ka realizuar vëllazërinë, atëherë për çfarë shoqërie njerëzore po flet? Për këtë arsye vin ajetet e Kuranit dhe hadithet e pejgamberit sasen që i mshojnë kësaj teme, kësaj pike më rëndësi, i kushtojnë rëndësi gjëra më rëndësishme të tjera. Për shembull, pejgamberi i Zotit sasen në një hadith na tregon se ditën e gjykimit Allahu xhalla xhelalu kur njerëzit do të jenë gjithë përpara Zotit, xhalla xhelaluhu, Allahu do të thrasë dhe gjithë njerëzimi do ta dëgjojë. Ainal mutahabuna li jalali. Le të dalin anash ata të cilët janë dashur në dynja për hir tim. Çfarë do të bëjë Zoti me këto? Ala manabin min nur, yaqbaduhum al-anbiya wash-shuhada. Do të jenë në kodra drite. Do të kenë zili profetët. Allahu Akbar. Që shkë muha bëtë në? Që shkë punë? Do të kenë zili profetët. Do të kenë zili dëshmorët. Allahu Akbar.
njërës të shpërndarë që janë dash për hirë të Zotë. Ebu Sulejman e Darini, njëri për purave të moqën, për i shkruan dhe i letër i shokut vetë, atëherë nuk ka pas e-maila, si që kemi në sotë. I thot, o vla, i thot, po i shkruaj një letër dhe i thot, ndër të tjera, o vla, thot, të dua, thot, për hir të Allahut, unë thot, nuk është të kom përgatit në i gjotma, e po Sulejman e Darini, kush ka qenë këj, thot, unë nuk është thot se kom përgatit në i gjotma dhe në botë në tjetër, me qëfar do t'i dal Allahut, për Zotin, unë thot, nuk kam përgatit në i gjotma dhe me cilën mendoj se do t'i dal Allahut për para, ama, besën se këtë dashuri që kam me ty për hir të Allahut do të më bëj shumë dobi në botë tjetër. Vetëm mendo diçka. Do të futen besimtarët në xhenet. Allahu na bëj për xhenet libër. Amin. Do të futen besimtarët në xhenet edhe në momentin që do të futen në xhenet dhe do të sigurojnë vetët e tyre, normalisht. Problemi i madh është bota tjetër, valla, dita e gjykimit si ket i madh. Dhe në momentin që do të futen në xhenet, do t'i thonë Allahu xhalla xhelaluhu, "Djoje vllajm, djoje këtë se çdo të thot vëlla për hir të Zotit, çdo të thot dashuri për hir të Allahut." Thonë o Zot, ne jemi futur në xhenet. Po ca vëllezën që i kena pas në dynjos po i shohim në xhenet. Allahu Akbar. Faleshin me ne. Agjëroshin me ne, po s'po i shohim në xhenet. E Zoti xhalla xhelaluhu nuk i e përgjigje. Sa to janë në xhenem tu dënu. Dhe vazhdojnë t'i kërkojnë dhe t'i thonë dhe t'i kërkojnë dhe t'i thonë dhe t'i kërkojnë dhe t'i thonë dhe t'i kërkojnë dhe t'i thonë si që t'bën fëmija me nonën që nuk e lënë rratë. Dhe i sa Allahu t'i thotë shkoni dhe merë një vlezë dhe t'i në gjajnën, qitë një për gjajnën. A nuk një ashtonë kjo? Si ku mos të kishtë asë një mirësi tjetër, vetëm se do t'i jemi se bepë për njën i tjetën për shpëtu nga zari gjajnënën. Islami i ka kushtuar rëndësi kësaj tematike sepse është të mirë në njeriu. Për këtë arsye kur u themelua për herë të parë shteti Islam në Medinë, puna e parë mbi të cilën pejgamberi sa sem e ngriti shtetin Islam, kush ishte? Vllaznimi. E vllaznoi njerëzit. O vëllezën, jo fjalë goje, kam vlla, ke vlla, jo për Zotin kaq, jo për Zotin. Në fillimin e Islamit në Medinë, kur i vllazëroi pejgamberi sa selam banorët e Mekës me banorët e Medinës, do të thotë se kishte të drejtën e trashëgimisë. Obligohej ta ndihmonte, ti qëndronte në krah ndim sikur të ishte vëlla për gjatë. Derisa e ka shfuqizuar Zoti ligjin mas disa vitesh, kur banorët e Mekës fituan imunitet, kur banorët e Mekës u bën njerëz si banorët e Medinës, etj etj, mësuan jetën e Medinës etj etj, pastaj zbritja e jetës kuranor, ku Zoti e shfuqizoi ligjin e trashëgimisë, sepse konsiderohej si vëlla gjaku. E nëse ne duam flasim për unifikim, nëse duam flasim për ymet, nëse duam flasim, atëherë mbi të gjitha duhet të realizojmë këtë që quhet vllazëri. Dhe vllaznim për hir të Allahut xhella xhelalu. Si realizohet kjo punë? Unë kështu e kam atë natyrën time në mësime që i shkruaj, i shënoj me pika, se ndoshta kështu fiksohen më mirë. Realizohet vllaznimi, e si pasoj e realizimit vllaznimit, unifikimi dhe uniteti i ummetit, atëherë kur muslimanët do të realizojnë shtyllat e imanit. Shtyllat e imanit. Si shtyllat e imanit? Po shtyllat e imanit. Amena rasulu bima unzile ilehi, wal mu'minun, kullun amena billahi, wa melaiketihi, wa kutubihi, wa rasulihi, wa liumil ahi, wa rasulihi, la nuferriku bejna ahadin, min rasuli, wa kalu se mi'na, wa ata'na, wa fara'na, ka rabbena, wa ilike l-masih. Besimin Allahum. A kupton të vëllajmë se këto probleme që sot vun ymeti, e kanë një thelb, kanë një origjin. Është besim, mos realizimi si që duhet i besimit me Allahun dhe Xhelal. Po më vëlla, po, shif më vëlla në ummet, kontrollo. Çfarë bëhet me besimin Allahun? A është besimi në Allahun aty ku duhet sot në ummet apo jo? Si është lidhja e ummetit me Allahun? Çfarë po bën shirku sot në trupin e ummetit? Atë realizimi i besimit në Allah ashtu siç duhet, një besim i pastër,
një besim i argumentuar, një besim i cili e ruan besimin Allah të pastër me monoteizëm larg i dujtarisë. Do ta kthej edhe një herë ummetin aty ku ka qenë. Se s'ka dallim mes një muslimani që adhuron varrin, dhe një krishteri që adhuron kryqin. Kush është dallimi? Ky thot kryqit Zot, ky thot varrit Zot. Ku është dallimi? Ky e ka dy copa druni, ky e ka njëri dërdek. Kush është dallimi? Realizimi i besimit në Allah. M'pëlqeu titulli që është dhënë sa, o ju që keni besuar, besoni në Allahun. Si ka mundësi që thot Zoti të thotë, o ju që keni besuar, besoni. Pa, ja jemi besimtar. O ju që keni besuar, realizoni besimin në Allahun. Kalet il Arabu, amenna, kul, lem të minu, walakin, kulu, eslemna. O lemma i dukullil imanu fi kulubikum. Beduinët tanë që kemi besuar, mos thuj keni besuar, po thuj jemi bo muslimon, sa akoma besimin nuk ka zënë vendin që duhet në zemrat tuaja. Po më mra pashfarta, jem unë nuna a lejken eslemu, krenohen se jemi musliman. Belillahu jem unë nuna a lejkum, en hedakum lil iman. Allahu krenohet se ju udhëzoj në besim. Atë realizimi ashtu si shduhet i besimit në Allahun, gjithë në gjithë në. Realizimi ashtu si shduhet i besimit me lajket, orë ne besim se ka me lajket, po sa jemi të lidur ne me botën me lajket dhe, valla jemi largë botës me lajket, shumë, për Zotin. Vetëm një moment thjesht me fjalë, që të kuptoshti sa largë je botës me lajket dhe besimit me lajket. A besëm ne se çdo gjë që ne e veprojmë na shkruan një melek te, një melek te, a besëm apo jo? Po si bëjmë gjinof atëherë? Po ky pra është çdo të thotë besim me like. Në teori, mashallah, i dim emrat e me like-ve, orë realisht. Kur do të dalim nga besimi teorik në besimin praktik dhe të ndjeshëm? Besimin profetët, sa jemi të lidur ne me profetët. Por shqip ku jeti, ku janë profetët. Kontrolloj vetën ta të pak me Muhammedin s.a.s. Kisha bo nërmend që djenë gjumati bëshën një pyjtje gjematit. Dhe të thosha, mendoje një dit, si kur të kesh pranë gjithë ditën nga më gjithë, si kur shqohesh, dhe i kur shkush me fletë gjumë Muhammedin s.a.s. me vete. Si do t'ishte dita jote? Kesh me vete, së ndarët, e ke nga mjesi, dhe i kur të thesh në darë këtë shpi. A të të realizojnë? O i që kini besuar, besoni në Allah dhe dërguarin. Të prasht. Atëherë kur të realizohet në ymet ashtu si shduhet, besimi në kada dhe në kader. Për Zotin, kuptimi mirë i kadas dhe kaderit ka efektet e veta për individin, si personë, për ka efektet e veta në shoqërije, në islame, në metën gjitha. E po një jënë të qetë, e po një jënë të knaqët, orë, Zotë e ka ndatë punë. Ti bo qëfar dush, lodhu, po pastaj mosu mërzit në qofse nuk e realizonë, sepse dikush që nuk ka, ajo është Allahu, dikush që nuk ka interes të dëmtoj, as të të varfëroj, as të të ndëshkoj të ka dhonë këtë gjohë. A i donë më fort ty se sa ty të donë nëna jote, a i të donë më fort ty se sa të donë baba jote, ti i dhimë se shati, më shumë sa që i dhimë se shti vetës tate, a i të më shironë ty më shumë se sa që mund të më shironë shti vetën tate. Ska sa as i interes Allahu me të dëmtu, as me të dënu, as me të ndëshku. E nëse ndodhë dhe shka e ti, do të se të donë të mirën. Po kur të ta kuptojshti? E kupton, pa e kupton mas 5 vjetësh. Mirë e bonë se e blokove dhe kamerën, mashallah. Kjo quhet pauzë publicitare. Allahu shpërbleft. Ishim ke kadaja dhe kaderi. Hë? Hë? Ti do t'a kuptojsh, këto ishte. Ti do t'a kuptojsh, këtë që t'ka dhonë Zotin, a di kur ta kuptosh, ndoshta kupton mas i vitit, ndoshta kupton mas 2 vjetësh, ndoshta kupton mas 5 vjetësh, ndoshta e kupton mas 20 vjetësh.
ndoshta e kupton se kupton hiç e kupton ditën e gjykimit. Çfarë të ka dash Zoti me dhon, pse ty ta ka dhon këtë gjë, apo ta ka dhon këtë sprova apo diçka tjetër. Pa ne i dum të zbulojmë gjonat në moment. Është khuliqa al-insanu min ajal. Njëri është i ngutshëm. Takohet njëri me zyshën e vet. Masi kishte ra komunizmi, ha? Mësuesën se këtë. Mësuesën, me profesoreshën. Edhe zysha këtë tipin e kishte ngel matematikë. Kishte vënë 4. Edhe një ditë një makinë luksoze hap kraun, parkon rrugë. Edhe një bos auton zbet nga makina edhe nalon mësuesën. Kjo është kreta, ishte koha 97-ës, armë, probleme Shqipnia. Kishte ranë kamat. Edhe, thotë, o me zyshe, thotë, si e mirë. Thotë, mirë. A manë me thotë, kushe më përja? E shkreta o dridhë dhe kushe shkrujë. Tha janë filani, tha. A, mirë si e mirë. Tha janë filani, tha që më ke ngellë, tha. Kjo është kreta, tha, mos. Ta tani, tha. Po, ashtu ka qenë koha, tha, kjo është kretan. Ta, ajtë mom. Ashtu ka qenë koha, tha. Jo, zyshtë, ajo zbida me të falenderu, tha. Po, pse, tha, kjo? Po, ti më ngele, tha, unë i futa të rektisa, të tani jam kyshi jam. Se më spot në një që zdo të më shku në shkollë. A realizimi dhe kuptimi i mirë i besimit në kader. Realizimi dhe kuptimi i mirë i besimit në botën tjetër, xhennet, xhehenem, mrin gjallë. Kjo e bën ummetin të lidhet, të unifikohet. Pse? Sepse është interesi i ahiretit mbi interesat personale. Është qëllimi, qëllimi i kënaqësisë së Zotit mbi çdo qëllim tjetër, etj, gjë që bën vetëm se vlazërim, vetëm se unifikim të ummetit. Atëherë, pika e parë, realizimi ashtu siç duhet i sharteve të imanit. Si gjitha problemet i kemi se nuk jemi aty ku duhet me shartet e imanit. Dë, realizimi ashtu siç duhet i sharteve të islamit. Or vllajim, Zoti i Madh, kur ka thonë se duhet më fal 5 herë në ditë, se ka thonë kot. E Zoti më kur ka këshillu që ky 5 herësh në ditë të jetë me vëllezërit, nuk e ka thonë kot. Ka urtësi. Ramazanin kur e ka obligu, nuk e ka obligu tek, me e pa honën vete, e me i thonë njerëzve që kom pa honën, e s'ta pranojnë, një menim thotë asti vetë nuk do të gjosh, do të gjosh me grupin, gjithë bashkë. Haji, më mbojt vetëm, do të me bo me muslimon. Ditë në Arafatit me muslimon. Së më shkështë i ditë më mraba, të shjo, unë kom pa honën. Që të gjokësi këshu. Kom pa honën. Kure kanë bo muslimon të Arafatit, në të bëshë në ti. Bashkë. Pra vetë islami ka orientuar drejt unifikimit, bashkimit. Pse? Sepse është përqëllimeve të fesë. Vlazërimi. Besimtarët e vërtet janë një kohësisht edhe vlezër. Ai që është besimtar i vërtet, është vlla me besimtarin, kushdo qoftë ai, pa dallim ngjyre, pa dallim race, pa dallim komësie, pa dallim absolutisht. Një serb kishte pranuar Islamin në Jordani. Është vlla jone apo jo? Po. Ëh? Serb. A bo musliman, vlla me vlla kom. Ora çifut ishte ai tjetri. Ai çuni. Ishte çifut. Po si më çifut vlla jone? Po më vlla. Sepse ka pranuar Islamin. Inë me lëmu minune, iku. Njëri që ka jetu para 700 vjetës, është vlajon, po. Një tjetër që do të vimë 700 vjetës, që ose do të ketë ymër, dynjaja, të jetër, prapë është vlajon. Nuk i nje kufin, s'ka kufin. Kjo është islamin. Kuptimi i mirë i islamin, kuptimi i mirë i imanit, qonë në vazërimin e vërtet të muslimanit. E si pasoj, në unitetin e tyre. Quar janë vend pik tjetër,
e të drejtave të besimtarit ndaj besimtarit. Vëlla, me thonë, kom vëlla është fjalë goje, shumë e thjeshtë. Me po, kur thot kam vëlla, do të thotë se kam detyrime. Dhe ke ndaj meje detyrime. Si që këtë kam vëlla dhe kaq? Mund të thosh vëllait nga nona dhe nga babat kam vëlla dhe kaq? S'mund të thosh. Kur ka hall, do të jesh në hallin e tij. Kur ka nevojë, do të jesh nevojën e tij. E kështu me radhë. Po edhe vëllazëria në Islam ka detyrime o vëllain. Nuk mund të jetë një lav goje që e thu. Hakul muslimi ala al muslimi sit. E drejta që gëzon çdo musliman ndaj vëllait të tij musliman, të drejtat që gëzon çdo musliman ndaj vëllait të tij musliman janë 6. Ka përmend pejgamberi sa sem për këtynë, 6 kush mi thot? Me i dhon selam sa herë ta shofësh. 1. Ta vizitosh kur është i smur. 2. T'ia falësh xhinazën kur vdes. 3. Ta këshillosh sinqerisht kur kërkon këshill prej teje, sa e rëndësishme është kjo. Ta këshillosh sinqerisht kur kërkon këshill prej teje, sa ka këshill më kalu radhën. Ka këshill nuk e thot vërtetën se ta bësh vetë punën që ta shtjuaj ndërmend. Po. Ta këshillosh sinqerisht nëse ai kërkon këshill prej teje. Nëse të shtin dhe thot elhamdullat do t'i thush irhamdullat. Nëse të fton në gosti duhet t'i përgjigjesh. Detyrimet këto. Po ka dhe detyrimet tjera. Për këta është t'ash ndër detyrimet. Ka detyrim zeqati, ka detyrim sadekaje, ka detyrim kur ka i nevoj i hal. Ti thua këm dhonë zeqatin. Jo mërë zot një, që është këpun këtë dhonë zeqatin. A i ka fëmin së mund për i vdes. Jo unë këm dhonë zeqatin. Duhet me dhonë, duhet këndërbëjmë gjithë. Që të shpëtoj fëmija i ti. Dali për i halët që ka. Që ka kjo punë kështu? Drejt, është e drejt e ti, që do tëtë nëse nuk e nimon këtë punë me Zotin, ditë në gjukimin. A ke vla, për nuk e ke vla. Prej kushteve të fjallës la ilaha illallah, a sa kushte ka fjallës la ilaha illallah? 7. Një prej kushteve kush është? Me habbetu ha, o me habbetu men kale ha, ta duash të fjallë dhe të duash gjdo njëri që e ka thonë këtë fjallë. Që pra është? Pra nuk plotësot që adeti, qofse ti nuk ke dashuri për vëllezërin musliman. Kjo është feja islame, o vlla. Ka ardhur prej Zotit kjo fe, nuk është prodhim njerëzor. Se ti ishte prodhim njerëzor, do të kishte shumë probleme. Dhe çdo gjë në këtë fe, vetëm s'është plotësim i tjetrës. Do të realizohet uniteti i muslimanëve, atëherë kur muslimanët do të jenë të bashkuar në referencat fetare. Njerëzit në unifikimin dhe bashkimin musliman kanë shkuar në dy ekstreme. Ekstremi i parë, ato thonë, "Ne jemi gjithë vëllezër me gjithë vëllezër." E ka futur aty shija, e ka futur aty lloj sorollopi. Hapni fjalorin, çdo thot sorollop. E dikush tjetër që thot, "Jo, o do të jesh me mua në çdo mendim ose përndryshe s'mund të jesh me mua." Dy ekstreme. Dhe Islami kush është? Thot, ajde të unifikoj me referenca. Zdo të unifikim me referencave. Kemi një liber që quhet Kur'an. Ajo është i pa diskutushë. Kemi traditën e sakt të pejgamberit alejhiselam. Dhe kemi mënyrën se si brezat e partë këtu umeti kanë kuptuar Kur'anin dhe Sunetin. Ky është unifikimi. Unifikimi i referencave. Atëherë ka bashkim. Nuk mund të ketë bashkim, hajtë të bashkohemi se jemi vëllezër. Orë, zotni, si do të bashkohemi? Nëse ti ulesh në fund tavolinë dhe mallkon Aishën, nonën time, si mund të jem? Që më bashkon mua me ty, zotni? Jo, më valla. Nëse ti thu Kurani, ka i Kurani tjetër përveç këtij që lexon musliman, çfarë më bashkon mua me ty, zotni? Jo, më valla. Nuk ti je. Unifikimi i referencave do të çojë në unifikimin e musliman. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Bashkohuni ku? Në fenë e Allahut. Kush është feja e Allahut? Ku ta morën fenë e Allahut? Kur'an 1, Suneti i sakt 2, kuptimi i parëve tan 3. A po. Do të jetë ky vija që na bashkon të gjithë, absolutisht. Kush i përmbahet këtij menhexhi është vllai jon. E dum fort për Allahut dhe kemi detyrime ndaj tij. Siç kemi detyrim, ndaj çdo njeriu i cili ecën në këtë rrugë me ne. Atëherë, unifikimi i referencave.
të dish pikë tjetër të dish si të sillesh me mendimin ndryshe. Të ketë mendim ndryshe është normale o vëllezër. Pejgamberi Zotit sa osem i thotë sahabit la ju salliyenna ahadukum al-asr illa fi bani Qurayza. Mustafa al-Asnuni për jush për muslimanëve tha namazin në ikën ditë vetëm se në fisin bani Qurayza. Unë isë musliman nga kjo anë e Medinës për çku ku në anën tjetër të Medinës. Dhe rrugës perëndoi dielli ose po perëndonte dielli. Dhe sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që po kalonin nga këtu këtu, u ndan dy mendime. Njoni tha dgjoj, po apo ne ikën në Kindia. Falim ikën dinë edhe të vazhdojmë. Se pejgamberi sallallahu alajhi nuk ka pas për qëllim që të na ikë ikën dia, por qëllimi ka qenë që të na nxisin me ikën sa më shpejt se bëhet fjalë për luftë. Po jo me ikën dia nga koha e vet. Grupi tjetër tha, jo, tha pejgamberi tha mos e falni ikën dinë, le të dalim. Inshallah në 12 natë sa rrim atje. Pejgamberi tha ikën dinë atje. Në dy grupe, i grupu fal në rrugë dhe se la ikën dinë që dilte nga koha. Dhe grupi tjetër që zbatoi tekstin ose kontekstin e jashtëm të fjalës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe e fali i kindin mas akshomit në fisin Beni Qurayza. Dhe shkun të dyja grupet ku tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi nuk i dha drejtë as këtyn as këtyn. Pse? A ti bën një pyetje juve? Po sinqerisht, kush mendoni se kush kishte drejtë për të dyja grupet? Ha? Ata të Beni Qurayza çka e kanë thënë? Ata që kanë kalë falë ke Beni Qurayza. Po, ka mendim tjetër? Të dy grupe. Pala e parë që e falën që mos dilte namazin nga koha. Pra edhe ju si sahabët, mashallah. Unë datë në dy menime. Nërsa pejgamberi sasëm nuk i dha. Pse? Vetë fjala e pejgamberi sasëm e kishte hapësirën? E kishte hapësirën. Vetë fjala e pejgamberi e kishte hapësirë. Ka shumë gjona në fenë tonë që të lejnë hapësirë. Për të pasë, për të interpretu, për të komentu. Kështu që ne duhet dimë se si të cilemi me mendimin ndryshe. Që do të thotë, mendimin ndryshe jo gjithmonë është i refuzuar. Mendimin ndryshe ka raste që refuzohet, kur nuk ndërtohet mbi bazat shëndosha, kur nuk ndërtohet mbi referencat e duhura, kur argumentimi është absolut out, da i pa logjikshëm, i pa argumentuar. Dhe ka raste kur mendimi ndryshe është i arsyetuar. S'ka se problem ti ke mendim ndryshe, apo kjo nuk prish asnjë gjë. Pse? Sepse ti thu Kurani, Suneti të parët. Edhe u them Kurani, Suneti të parët. Përfundimi i ndryshëm, s'ka se problem. Argumenti kjo që bën sahabët. Argumenti ti ke shumë raste, Ebu Bekri thotë gjë tjetër, Omeri thotë gjë tjetër. Abdullah ibn Mesudi thotë gjë tjetër, Osmani ibn Affani thotë gjë tjetër. Pse? Sepse ishin të qartë në mënyrën se si ata e ndërtonin argumentin, mendimin, e si pasoj, nuk ishte asë ndoj problemi. E nëse ne do të japim shembuj për këtë ke shembuj sa dush nga historia e islamit, toleranca, mi mendimin ndryshë është bazë rëndësishme e vlazërisë në islam. Falet Hanefiju mas Shafijut, ndërkoj që Shafiju ka bo një punë, që si pas Hanefijut është pa abdes. Falet Shafijut mas Hanefijut, ndërko që Hanefijut ka bo një pun që si mas Shafijut është pa abdes. Ska që kjo me undat gjemotin dë pjesë, ska që kjo me akuzu, absolutisht. Pse? Sepse janë edukuar muslimant me mendimin ndryshe. Janë edukuar muslimant, muslimant e vërtet. Se ka prej atyne që o do të thush ti çfarë thotë ai me fjalë për çdo detaj ose për ndryshe ai thotë ke dal prej menhexhit. Vetëm ai është menhexh, mashallah, i thash njëri ditë në FBI, në Facebook. I thash njëri ditë thash mashallah thash sikur ty Allahu të ka dhënë vulën e Sulejmanit që do ta ketë dabë të lart. A dini që dabë ajo kafsha që do të dalë, do të ketë vulën që i vulos. Mu'min, kafir, mu'min, i ve vullë mbalë njerëzve. Janë ca njerëz që këshu janë. Ta vejnë vullën, dang menhegj, dang jashtë menhegjit, menhegj, jashtë menhegjit. Hati Allah i ka thonë të drejtën e vullosis, ka njerëz tilë që ditëshëm. Po që Zotë ishtë i mshishëm dhe i lejon që të jetojnë dhe të hajnë prej risku Zotën misi përfaqin e togës.
Atëherë, të dish se si të arsyetosh mendimin ndryshe, atëherë, kushta, kur mendimi ndryshe është i ngritur me bazat shëndosha. Po, normalisht, asë problem s'ka. Bin bazi, thot, duhet me lidhë turët, mas? Rëkus. Albani thot, po i lidhë dhe ke bo bidat. Ke gjune e shek Albani thot, për bin bazin son është bidat qi? Po mira, shek Albani thot, që kush i lidhë turët, ka bo bidat. Pse? Ka hapsirë. Dhe të dyja palët kanë marrë për argument të njëjtin hadith. Allahu Akbar. Kthej çdo gjë në tyrë në vendin e vet. Në vendin e vet të mbazi, si ishin durt para rrugëve. Si ishin durt? Çfarë? Lidhni, në rregull? Si ishin durt në vendin e vet para namazit Albani? Të lëshumë. Në rregull. Au la mastum an-nisa. La mastum. Hanefit kanë thonë ej, në kahtum, o gjamahtum. Shafit kanë thonë, la mestum, prektum, preket. I një ta fjalë, gjuhën arabet do të thotë kështu, në gjuhën arabet do të thotë kështu, u dolën në dy menime. Ka pas problem në njëherë për këtë punë? Asi problem. Ka hapsirë, ka hapsirë. Pa, më flasë dhe kështë menimi më i drejtë, nuk është tema jonë për të atëritu sot këtu, si më në dërës fikhu. Pik tjetër që do të realizohen në fikimin e muslimanëve është të merren me përbërjen, jo me titujt. Ka diçka që quhet realiteti i gjërave dhe përbërja, dhe ka diçka që quhet titujt e bukur. Ajo që do të realizohen në fikimin e muslimanëve është të merren me përbërjen, dhe jo me titujt. Dhe emërtimet. Sepse emërtimet dhe titujt, në momentin që kalojnë në fanatizëm, shkatrojnë dhe prishin. Do të jap një argument nga jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Vëllezër të nderuam, emri Ensar dhe Muhaxhirin është titulli Ensar dhe Muhaxhirin është titull fetar islam apo është titull tradite tradicional? Kush më e përgjigjen? Kush ta fetar? Ti the? Është titull fetar. Laqad radi Allahu kush e plotson ajetin. Yalla ya habibi. Laqad radi Allahu anil mu'minin. Muhaxhirin sa. Kush e thot ajetin? Më sa duket ky mizvaku do të mbetet mu. Ha. As-sabiqun. Po ti e morë njërë më zvakun. Mirë, Allahu Xhelle Xhelalu termin muhaxhir dhe ensar ka përmend Kur'an si term fetar të lavdrushëm apo si term jo të lavdrushëm, term lavdrushëm. Ha? Të parët, ata që garuan prej muhaxhirve dhe ensarve dhe ata që do të ndjekin rrugën e tyre. Kush është shembull për ne? Ndër shembujt tonë që ne duhet të marrim jetë është muhaxhirët dhe ansarët, apo jo? Dhe ata që ndjekin rrugën e kujt? Muhaxhirëve dhe ansarëve. Ngjoni çka ka ndodhur në Medinë. U përplas një muhaxhir me një ansar. Muzinë por edhe, çka problemi ka? Njerëz kanë qenë ato si puna jon. Bam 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 lafe, problem. Tha njoni, "O muhaxhir, tha tjetri, o ansar, u mlodhën këto, u mlodh fillun." E pejgamberi sa kur i erdhi lajmi, qërë tha, e bidawë lë gjahilije u anë bejnë dhahran e ikum, si tha ju përdor një termat e ignorancës, dhe unë jam gjallë, për si termë ignorancë, muhaxhir ka përmen Zotin Kuran, ensare ka përmen Zotin Kuran, jo, në momentin që kaloi termin në fanatizëm, u bë, ignorancë, në momentin që kaloi në fanatizëm, pa kjo nuk po e një mund të muhaxhirin, se kishte drejt, po se ishte muhaxhir, ishin nga Mekja. Ky nuk po mendimon të ensarin se ishte ensari dhe kishte drejt, po po mendimon të thjesht se ishte Medinas. Pejgamberi sa sem termin fetar e quajti, çfarë quajti? Jahiliyet. Çdo thot jahiliyet, ignorancë. Periudha para islamike, pse u përdor termi fetar jo për fe? Kaloi termi fetar në fanatizëm, atëherë Islami tha stop. Ska. Që termat
nuk të japin xhenetin, o vlla. Termat nuk të shpëtojnë për xhehenemit. Realiteti se përbërja të shpëton për xhehenemit dhe të jep xhenetin. O e thuj vetës si dush. E zemë si kërë e shujtë e vetën i devoqmi. Dhe ti bën punë të drejqit. Mendon se titulli jot i devoqmi ka për qumë xhenet, po harroje xhenetin, se fiton do të shumë. A, normalisht, ne jemi për termat islam, për emërtimet islam, absolutisht nuk asë. Në momentin që këto terma islam bën se bep për përçarje, bën se bep për fanatizm, bën se bep për... Absolutisht lejnë termat dhe vazhdojmë me atë që ne thamë më herët, Kur'an, Sunet, rruga e parë. Ku se ma kumul muslimin, Zoti ju ka shuhi, thot Zotin Kur'an. Nuk është fjala ime, se më thotë një thaj që... Jo, jo, është fjala Zotit. Zoti ju ka shuhi, musliman. Unë jam musliman, unë. Kur'an, Sunet, rrugën e të parëve, ehlu sunet, gjemat. Momentin që u përdorën termat, për të bëhë armisi, për të dalë në grupacione, për të konstitru një një tjetër në armik, absolutisht largë termave. Nuk i dumë të terma. Do të arrijet vëllazëria islame, atëherë, kur muslimanët do të kenë parasysh porosit moralet të islamit pozitivet, se moralet nuk është vetëm se pozitiv, nëse do të realizohen mes tyre. Kam përmendur vetëm si pika se nuk e di sa kohë kemi. 10 minuta. Po, 10 minuta përmendim 100 pika. Përqendrohu këto gjëna. Se un kam qejf që ti themi gjëra të thjeshta dhe ti kuptojmë më burr, që kur dalim prej këtu mundohemi të zbatojmë. 1. Selametu sadr. Mos mbartësh gjën në vete për tjetrin. Mos mbart. Po pse mos mbart? Po në radhë parë ti dëmtohesh, të bin flokët, thinjesh, bosh me stres, bosh me diabet. Do të morësh kokra për qetësim. Mos mbart do burr gjë. Shiro. Shiro, mos mbart gjë në shpirt. Mos mbart gjë për vllajën tat. Nëse ke diçka, ë? Thuaj apo shprehu, ulu, komuniko, debato, ti e sqaroj gjën. Mos mbart. Sepse kjo mbartje do të ndikojë në adhurimin tat. Kjo mbartje do të ndikojë në sjelljen tatë me gruan tatë, me fëmijët e tuaj. Kjo mbartje do të ndikojë në rezultatet e tuaja në jetë. Ndikoj kur robi është i ngarkuar shpirtërisht, kur ka mbartje s'mund punoj ashtu siç duhet, nuk mund të sjell ashtu siç duhet, gjithta ndikojnë. Atëherë mos mbart gjë, mos mbart. Mësohu me i nxjerr. Mos mbart gjë me vete. 1. E dyta. Shprehu troç. Thuaj gjë mos të sjell. Nëse ndjen diçka thuaj. Kape, ulu. Pik tjetër, të marrësh në konsiderat njerëzit si pas vlerave që kam. Që do thot, njerëzit vlerësojnë si pas kontributit të tyre për fejnë e Allahut. Njerëzit vlerësojnë si pas kontributit që kam ndajteje. Që do thot, nëse dikush mëson mu fem, është në list primare, është prioritar. Nëse dikush është bërë sebeb për islamin tim, s'mund ta harroj kurrë. Si mund ta hedh poshtëm njëri i cili u bë sebeb për të bërë musliman? Si mund ta hedh poshtë njëri i cili më ka treguar rrugën e Zotit? Njëri i cili mëson për fen. Njëri i cili më ka bërë një nder, si mund ta hedh më vëllai? Si mund ta harroj? Njëri që i kam hëngur bukën, si mund t'ia kthej kupën? Pra të vlerësosh njerëzit si pas kontributeve. Qofshin këto kontribute fetare, apo edhe kontribute që kanë bëjnë me ty mërë personalisht. Në është problemi. Vlerësoj njerëzit si pas kontributeve që kanë. Kry halët dhe nevojat e njerëzve. Pejgamberi sa më thot, që të ri me vëllain tim, dhe i sa ta maroj punë i halët, ta mështes me fjallë. Është më e dashur për mua se sa të rinë në xhami, një muaj të adhuroj Zotin. Allahu Akbar. Subhanallah.
A ti të gjithë dhe thotë trish në gjamit pejgamerit të adhuru zotë një muaj për ja. Pejgamerit thotë, sallallahu alaihi wasallam, që të ri me vlajën tim, dhe sa ta maroj punë, ta një mëj, sa ta maroj punën e vetë që ka halin që ka, sa mund të kushtoj, mund të mori gjysore, mund të mori një orë, mund të mori gjys dite, mund të mori ditë. Është më e dashur për mua thotë se sa të ri në gjami, një muaj të padhurit. Allahu akbar. Fal. Jo vetëm atëherë kur vjen tjetri me të kërku halallijun, se neve na kap dhe sedra dhe herë. Kur vjen ai tjetri me na kërku halallijun, nësë të tabel. Sepsa i erdi, edhe ti dalë që të mosh hapë në një. E ti shkreti harronë sa njështë më i mirë se sa ti, në momenti që po të kërkon halallijun. Mos prit që njerëzit vinë të këti me kërku halallijun, pa halal, pa të kërku halallijun. Kjo është muslimani mirë. Kjo është besimtar ta mon. Si tha, o Zot tha me lajkët, këti nuk për i gjejnë në i gjonë punët e ti. Kështë dalë njoni për para Zotit, me durë në gjepa. Ha, i thonë me durë në gjepa. Dhe me thonë hiqë. Tha me lajkët, o Zot, nuk për i gjejnë në i gjonë këtë punët e ti, thamë. Së kështë në i gjonë që valaj duhet më përmenë, ja vlenë. Vetëm se ky, paska i gjonë, thotë. Ha, thotë, ka pas sa punëtorë, që punojshin për të dhe ju thojte, kush ka, meni. Kush më ka falin e se ndoshta Allah unë a falin e në. Qa tha Zotin? Unë meritoj me qenë më falin se sa robin, e kam falin robin tim për banorve gjenetit. Ha? Sa mirë? Po të thotë në njoni, po unë qopë se nuk e falin, ditë një gjukimi që bëj. Qopë se nuk e falin, a im ka po pa drejtësi dhe unë nuk e falin në këtë botë. Qa ndodhë dhëtë një gjukimin? I marë së vabët, i jabë gjynovët, mirë, apë e sukses. Ti eshin sigur se po të falësh, Allah ka përdonë më shumë se sa mund të meshe ti për se vabëve të ati. Allah ka përdonë më shumë se sa mund të jepshe ti për gjynovët të tu e ati. Po për Zotin, pse? Se ka përmtu Allah kështu. Atë shpirti i muslimon dhe tjetë falja dhe toleranca. Logarit ti ta një tjap një shembul ekstrem, ka dalë emri për në gjenet. I e ka to grupi parë për shemë, për në gjenet. Allah unë abofë për banorëve të gjenet. Vallaj nuk jemi aty ku duhet, po kemi shpresë të mshirë Allah. Ka dalë emri në gjenet, i e ke grupi parë i gjenet live. Dhe i bi që mas 50.000 vjetës do të futet grupi funit në gjenet. E ti është njoni ke grupi funit, që se ke bo halal. Apo jo? Se ke thonë jam mërë në botë tjetër. A ditë ti sa duhet me prit ke ura kantares? Duhet me prit 50.000 vjetë dhe i sa të vja i marumi. Sepse nuk lejohet më u fut dikush në gjennet, ha? Pa u la, gjithë gjo që kanë zemër, pa u la haqet, si me thonë. A ja vlen, me nëtë me prit 50.000 vjetë për një të marumë, që nga botë pa drejtësi në dynja, edhe ti s'fut është do të në gjennet, pse? Se duhet me prit atë është, ligjë kjo, ligjë, s'ka. Ha? Është ligjë kjo. A ja vlen apo nuk ja vlen? Për Zotin nuk ja vlen. Nuk ja vlen. Kështu që, ba alalli në këtë bo. Falër bu, mos prit që të thot ajo, së më erdi me kërku alalli. Boj alalli. Sa herë ta vesh kokën, një stik, thuj, o Zot. Kush më ka hynë hak, e kam bo alalli. Kështu boja, si që bënda i burri, keni prasu i shadithin, mashallah, mirë. Kështë e të i rezanin për leje. Gjë tjetër është lajmërimi i dikujt që e do për hirtë Allah. Thuj e për thuj. Qa hum? Ndo është ati nuk e ndoj vend të këj person. Amo në momenti që ti thunë du për hirtë Allah. Edhe ajit do të marrin konsiderat. Erdi një burt të pejgamberi se dhe o pejgamberi Zot dhe unë filoni dhe du fort shumë. I tha pejgamberi, a i ke thonë? Tha jo, po shko për thuj, tha. Shko thuj, që du për hirtë Allah. Përfitoj dhe nga rast. Ju du për hirtë Allah të gjithë dhe pa për eshtim. Për Zotin. Tha Allah i bilaj, për Zotin. Ju du për hirtë Allah të gjithë dhe. Të vazhdojmë hadithin pra, thamë hadithin. Allah ju dashtë, Allah ju shumë lehtë. Dishka tjetër, të lutesh për vlajnë ta për burë. Të lutesh për të. Ato që të ketë dashurit, të ketë unitet, të ketë lutën, lutën.
Si kur asnjë gjë mos më fitu ti kur lutesh për vllajt tat, vetëm se një melek zbet nga qielli rikë koka jote. Amin. Edhe ty gjithashtu, siç po lutesh për vllajt tat. Kam disa prej ulemave, duaja e melekut për ty është më e sigurt se duaja jote për atë. E jote panohet, panohet më abet tjetë, amo meleku, ka vetëm për këtë punë, Allah do të ashtë përblej, për këtë punë e ka kriju, e, që me thonë amin, edhe ty gjithashtu, amin, edhe, ti thua zot i bi filonet, ati babës që u fëtë 80 vjeç, ti thua zot i bi gjenetin firdos, meleku amin, edhe ty firdosin, ja vlen apo nuk ja vlen, Allah ja vlen, të në që problemi keti që në për në, bësh një list për vleznësh, edhe thush, për not lutesh për nga i vlla. Hum gjoti apo nuk hum gjot? Valla, unë kam qejf që të kemi nusë, tha njoni, mashallah, me namaz natë, e me agjërim, me kuran, me kap, me fe, lutë për vllajën tatë. Pas ma ba zemre, tha. Lutë për vllajën tatë, o, zot, i pi filonit i nusët mirë, të voqë, me të bukur, që tjetë me namaz natë, për të lepa gjumë, tjetë me namaz natë, e me legu thot edhe ty, amin, edhe ty gjithashtu. Fillon beqarnia të lëpi buzët. Ja, për mu më zbonit do asë në fut një mbela, amën. Gjo tjetër është të bësh vizit, vizitojsh, të është dalësh. Nuk mund të ketë vlasni o vlezën duke jetu gjithë se cilin fortifikatën e vetë. Që se cilin kështjel në vetë, mashallah, mret, mret, mret. Jo, mërë burë, duhet me i prish këto kështjela. E duhet me, pas plasni. Po në qo se ti vizitë të në vlajnë tatë, diqar, a diqar në dhe për jo? Për jam e që a thotë? Në momentin, sallallahu alaihi wasallam, që ti shkon me vizitu vlajnë tatë për jirtë Allahum, nuk jetën mon tokë, o robi zotit. Nuk jetën mon tokë, o burë. Po ku bëhetën? Thotë, po jetën në një kopsht për kopshteve të gjenetit. Deri sa shkon dhe deri sa kthehesh. Ja vlen apo nuk ja vlen? Ja vlen për Zotin. Ai burri po shkon me vizitu ku dikë për hir të Allahut, e ne zbriti një melek. Tha, o filan, ku po shko? Tha, po shko filan. Pse po vizitova? Për hir të Allahut. S'ke ne interes, jo. E po mu tha, un tha jam një melek që më ka zbrit Zoti me tregu sa Allahu don, ashtu siç e don të vllajt. Ja vlen apo nuk ja vlen? Ja vlen, po ku jemi? Gjë tjetër, për hapja e selamit sa më shumë. Tha rejo me sasem nuk keni për të fut në gjenet pa besu. Dhe nuk do t'jeni besimtarët vërtet pa u dasht me njëri tjetërin. Për shështë sekreti? E la edullukum ala shein, i dha faaltum muhu të habeptum. A të tregojt diçka thonë nëse do t'a boni, Allahu do t'ju fusi dashunin mes njëri tjetërit, kalu bela! Thanë posijot e jo me i zot në e thuj. Qar tha, e fshu selam e bejnëkum. Allah, Allah, ka gjithjesht puna, pa pra ka gjithjesht. Për hapeni, shpërndajeni sa më shumë selamin me një një tjetër. Për i selam që e ka sekreti, po pra një i selam. Në shumë gjonat parëndësishme në menjen tonë, që ne menën se në parëndësishme, mirë po, janë shumë të rëndësishme për të cimeti për para. Gjë tjetër, rinjallja e traditës së dhuratës. A i burri hu ishte qafir, qafir, kokra qafirit. Pejgamberi tha çojini filamit, ai ishte ulati në jetë penës, dhe po shiste musliman çfarë po bën. Çojini filamit tha 100 deve. A rritë kështu. As faleminderit as i gjon, i mori 100 deve. Atë thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, ishte një më i urryer, 100 deve. Prap më i urryeri. Mas një gjysore, çojini tha filamit dhe 100 deve tjera. Thot, akome ishte një ju më ju rryrë zemën time. Qojnë një filanit të dhe ishin dhe re, u bota një ju më i dashën zemën time. A pra, këte bëndurata. Një mizak, që unë e abdikujt, mund bëhatë se bëpë këtë dashurin, këtë fitoj zemën. Po ja, i ka thonë, duhet të bësh pytje. Nëse do, që më të vërtet, të ketë vlaznin vërtet, i prej aty në njerëzve që ka thënë poeti, ka thënë një poet, thot inna e khaka sa kokemi
5 minutes, mashallah, kemi mundësi me thonë 10 poezi. Gjojnë që ka thonë një poet për përkufizimin e vëllajt vërtet. Allah në boftë si ky që ka thonë ky poeti. Thonë amin. Amin. Thot, inna haqa l'haqa men kana ma'ak, wa men një dhirru nëfse huli jenë fa'ak, wa men idha rejbu zemani sada'ak, shetet të fika shemle huli e gjma'ak. Allahu Akbar. Inna haqa l'haqa men kana ma'ak. Vëllai vërtet është ai që është me ty gjithmonë. Wa men një dhirru nëfse huli jenë fa'ak, edhe ai që dëmton vetën e ti, ty me të bo mirë. Allahu mëstam. Wa men idha rejbu zemani sada'ak, a i cili nëse halët ty të shpërndajnë, të hutojnë, të soptojnë, shëtët të fike shëmë le huli e gjmak. Si më thonë, bohet copë dhe lëkurë që ty të të mbledhë. Kjo është vlaj, vërtet, kjo është vlaj i cili me të vërtet do të na bëjë të ndihemi ashtu siç duhet. Këto ishin tek moralet dhe vlerat pozitive që do të ndikojnë, po ka dhe disa gjona negative, vese që duhet t'i largohemi pa tjetër nëse duhet me të vërtet të realizojmë vllaznimin islam dhe unitetin mes muslimanve. Atëherë le t'i përmenim si pika, thuaj jo pa drejtësisë. Shka kuptimi ka vëllaznia kur i bëjmë padrejtësi njëri tjetrit. Thuaj jo padrejtësisë. Thuaj jo smirës. Smira, ha? Si tha pejgamberi sasem. La aqulu al-haliqa allati tahliqu ash-sha'r, walakin al-haliqa allati tahliqu ad-din. Tha Zoti ju ka hodhi smunje, tha, që e kanë pas edhe popujt e tjerë që kanë qenë përpara jush. Tha smira, smira. Nuk them tha se kjo smira tha të rrun kokën, në të bon qel. Mirë thash? Po tha hali ka të din të bon qel imanin. Së mund bashkë kohë të bu, edhe t'jesh smira li, t'jesh haset qi, edhe besimtari dhe vërë, nuk shkë. Nuk shkë. Atër jo kujt smirës dhe hasedit. Jo garimit për këtë dynjat qelbët dhe të prishur. Tha për jamërës asem, la akhsh, la lfakra akhsha alejkum. Orë tha nuk kam frikë, tha, se keni për pas probleme me varfërin. Nuk e kam këtë frikë për ju, tha. Inna ma akhsha alejkum, në tuftaha alejkum u dunja, fa të tenafesuha kema tenafesaha lëdhine min kablikum, fa të hlikekum kema ehlekethum. Nuk kam frykë, tha, se ka për të ra në i varfria, apo në i zia, apo në i problem, tha. Unë kam frykë, tha, se ka për të qelë dynjaja për para syve të juj, e do të filoni garimin për dynjan, e do të ju shkatroj dynjaja ashtu si shkatroj ata që ishin për para jush. Dhe emigrantët, diaspora shqiptare në përëndim, është argumenti më i mirë për këtë fjalë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe e fundit fare, jo parullave të ignorancës. Jo. Nuk mund të ketë vllaznim kur gjithë secili lavdërohet për ngjyrën, për racën, për postin, për pozitën, për kompsin, për shtetësin. Qofse do t'i lejmë këto gjona e do të zbatojmë ato porosi që ne i thamë më herët, atëherë do ta çojmë ummetin në unifikim, në bashkim. Dhe atëherë ummeti jon, atëherë me të jonë, do të qihet nga të tjerët, nga lartë poshtë. Nga poshtë lartë. Se ne jemi mësu të i patë të tjerët, ne poshtë ata lartë. Pse? Se kene me ilonë fenë mazdore. E në momentin që ne do t'i kthejemi këty në parimeve, këty në këshillave, do t'i bëjmë prapë të tjerët të nashohin neve nga poshtë lartë. Allahumma ruddana wal muslimina ila dinika raddan jamila. O Allah, o Zoti i gjithësisë, na kthe neve dhe gjithë muslimanët në fenë tënde të bukur, të pastër, ashtu siç duhet o Zot, me butësi, me qetësi. O Allah, o Zoti i gjithësisë, orientoj muslimanët kudo që janë, që të sillen me njëri tjetrin
me butësi, me qetësi, me falë dhe me tolerancë. O Allahu Zoti gjithësis, i gjan hadhel gjemën magfuran, marhumën, ja Rabbel Alamin. O Allah, bëjë këtë grumbull njerëzish që kam prezentuar sot këtu, të falur dhe të mëshiruar. Allahumma la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. O Allah, mos lër në mesin ton njëri që ka gjunohe pa e fal. O Allah, mos lër në mesin ton njëri që çohet sot prej këtij veni vetëm se ti ja ke pastruar të gjitha gjunahet. Se ky o Allah është premtimi jot dhe ne besojmë tek premtimi jot. Subhanaka subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk allahu ish problem me mir amin assalamu alaikum wa rahmatullah e kemi pyetje hajde kush do të më përmendi gjasht ato detyra që pejgamberi sam ka thon e drejta e muslimanit dhe tim për këtë Edhe i her se na e prishja të sfondin mrapa. Kush janë gjasht të drejtat që gëzon çdo musliman ndaj muslimanit? Po. A do i lexua? Ja, do i lexua. Unë bëj javën shkruaj këtu. Hajde, bismillah. Shpejt. Njëra është selamja, tjetra është vizita, po musliman, ja fal xhenozën. Domethën një këshill. Ato i lexoj, ja. Ja, nuk quhet, s'quhet. Kush më thot për mend? Kush më thot për mend? Hajde, du ti shof duart të burçi ngrihen. Kajte mos kodit. Po, ai vllai atje, po? Mos luaj aty ku je, ha. Po, vënia selamë. Ni. Vizita po as nuk. Ti. Po lexon ti? Po lexon? A, është vazhda tre. Po? Allah o të rrit, ha? Katër. Zotit të rrit, po? Pes. Menon. Ha? Po stash alhamdulillah. Ibja. Hajde. Ja për sjellje. Hajde. Super. Ço ço dhe po. Po desha më ja dhomë burr, po. Ja, shumë çe të bash. Ha? Aban hojon e. Kjalin e port pozis. Inna khaqal faqam. Mirë vëllezër, Allah është për bleft, bëuni gati për namaz. Zoti rujt. Pyetje masjacie ka thon shefi. Shefi. Shefi bosi. Hajde afro këtu. Afro këtu vllaj. Mirë vëllezër, bëuni gati për namaz, Allah është për bleft. Selam alejkum.